Meditani tani në shkup, këshilli i ministrave të BE-s nuk i dha datën Maqedonisë për fillimin e bisedimeve për antarësim, por megjithatë ka paralajmëruar se kjo mund të ndodhë pas një raporti të Komisionit Evropian që pritet të dalë në pranverë. Autoritetet e shkupit e kanë mirëpritur lajmin dhe kanë njoftuar se do të angazhohen për reformat e kërkuara. Zyrtar në Bruxelles ndërkohë kanë komentuar se Maqedonisë i është dhënë kushtesë për realizimin e reformave. Isak Ramadani ka përgatitur kronikën nga shkupi. Autoritetet në Shkup kanë shprehur kënaqësi lidhur me vendimin e Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian mbrëmë në Bruxelles, edhe pse ky fundit nuk i ka dhënë një datë Maqedonisë për fillimin e bisedimeve për integrim në Bashkimin Evropian, për çka shpresonte qeveria në Shkup. Sekretariati për çështje evropiane në qeverinë e Maqedonisë vlerëson se Bruxelli ka konfirmuar një kornizë të qartë për bisedimet paraqase të Maqedonisë, që parashikon hapjen e bisedimeve në bazë të një raporti të Komisionit Evropian në pranverën që vjen. Teuta Arifi, zëvendës kryeministre e ngarkuar me çështje të integrimeve evropiane, mendon se Bashkimi Evropian është përmbajtur nga fjalori i kushtëzimeve. Bashkimi Evropian si gjithmonë gjeti një mënyrë kreative për të adresuar, domethënë, edhe çështjen e datës, po edhe mënyrën se si të arrihet deri te data. Pas 4 vitesh të status quo në këtë proces, dje Këshilli i Ministrave të Bashkimit Evropian vendosi një kornizë të qartë për negociatat aderuese të Republikës së Maqedonisë, e cila ka rëndësi thelpsore për procesin e integrimit evropian të vendit tonë. Fillimi i dialogut aderues në nivel të lartë në mars të këtij viti ishte mekanizmi kyç i cili kontribui në përshpejtimin e reformave në 5 sferat kyçe të përfshira në këtë dialog. Edhe Ministria e Punëve të Jashtme të Maqedonisë ka theksuar se reformat evropiane të vendit do të vazhdojnë me një dinamik të shpejtë. Ndërkohë, komisioneri për zgjerim i BE-s, Stefan Fyle, është shprehur mbrëmë në Bruxelles se përfundimet e Këshillit i mundësojnë Maqedonisë që të fillojë bisedimet në verën e vitit 2013, por se deri atëherë kërkohet të ruhet shpejtësia e reformave. Nuk duhet humbur perspektiva reale dhe arritshme e Shkupit për hapjen e bisedimeve, shkruan kështu zoti Fyle në profilin e tij në Twitter. Ministrat e jashtëm të vendeve të Bashkimit Evropian ndërkohë kërkojnë nga Maqedonia që të ketë raporte të mira ndërfqinjësore dhe të angazhohet për zgjidhjen e shpejtë të problemit të emrit të vendit. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.